Ka ndëruar jetë dhe me ndërime është varrosur ish gazetari i televizionit Syri Vizion, Shpend Lokaj. Paraprakisht komuna e Deçanit organizoi mbledhje komemorative në të cilën u fol për figurën e tij, derisa familjes dhe shokëve ju shpreh ngushëllime. Kryetari i komunës së Deçanit, Rasim Selmanaj, tha se Shpendi do të kujtohet nga ne çdo herë si njeri i çiltër, i drejtë dhe punëtor. Ka qenë një djalë i mirë, një mik i vërtet, një gazetar i paanshëm. Me thot vërtetën, për gjithë neve, pra edhe për mua personalisht, dhembja mbretëron sot në këtë mbledhje komemorative, po është edhe ana tjetër se ne e kemi edhe ndjenjen e krenarisë për faktin se kemi punu dhe kemi pas fatin me pas një bashkëpunëtor të mirë. Për të fletë shëmbëltyra e tij si bashkëvendas, koleg, mik, bir, bashkëshor dhe prind. Në këtë akademi folën edhe kolegët e ish kolegët e Shpendit. Përveç lajmit, ai jetonte edhe artin. Kishte kontribuar shumë për arktimin e këtyre qytetarëve përmes pjesëmarrjes së aktiviteteve kulturore deçanase e më gjërë. Shpendi e kishte planifikuar të ardhmen krejt të ndryshe. Ai shpesh bisedonte me ne për planet e tij, por Zoti i Madhërisëm pas ka pasur plane të tjera për to. Megjithatë, Shpendi ka dalë fitues në të gjitha betejat e jetës, pavarësisht se kjo e fundit e mundi. Shkurja parakohshme në amshim e Shpendit nuk është humbje vetëm për ju, por edhe për gazetarinë dhe mbar shoqërinë. Ju, familja Lukaj, humbet një djalësht të mrekullueshëm, ndërsa ne humbem një koleg të shkëlqyer. Lajmi për ndarjen nga jeta e Shpendit natyrisht na ka goditur të gjithëve pa dallim. Shpendin e njohëm si një njeri shumë të çiltërt, punëtor, të vyeshëm, njeri i cili vërtet ishte i përkushtuar në profesionin që ushtronte. Me këtë rast familjarët falënderuan të pranishmit për prezencën, derisa u pa shumë të mërzitur për këtë humbje të madhe për ta, por edhe gjithë Deçanin e Mëzgjerë. Shpend Lokaj ka punuar si gazetar dhe më vonë dhe redaktor në televizionin Syri Vizion dhe është quar për korrektësi në punë, fjalë pak dhe punëtor. Ai ka lënë pas vetës bashkëshorten dhe 2 fëmijët.